Shkollat profesionale të Shkodrës por edhe nga qytetet e tjera shfaqin punën e tyre në takimin rajonal që u zhvillua në Shkodër me praninë e ministrit Blendi Klosi dhe kryebashkiakës Voltana Ademi. Drejtoria e përgjithshme e punësimit dhe arsimit profesional Silva Radovani u shpreh se të rinjtë kanë një mundësi të mirë për të punësuar dhe për të qenë të suksesshëm në jetë. Ky takim rajonal vjen pas lançimit të fushatës Unë zgjedh arsimin profesional. Është një fushatë që Ministria e Mirëqenies në bashkëpunim me të gjithë donatorët dhe me ambasadat e akredituara në Shqipëri kanë ndërmarrë për të bërë, për të thithur sa më tepër nxënës në arsimin profesional me qëllimin e vetëm që kemi shumë vende pune. Por nuk kemi profesionistë. Të gjitha bizneset sot janë të konsoliduara, të gjitha bizneset kanë vende pune, por këto vende pune duhen për të bërë një punë të denjë, duhen të zihen nga profesionistë të denjë. Drejtoria Radovani ka një thirrje edhe për prindërit dhe të rinj që të fokusohen tek arsimi profesional. Ti dhën një mesazh prindëve dhe fëmijëve që të zgjidhni arsimin profesional është krejt e thjeshtë. Arsimi profesional ka një punë të pa diskutueshme, të ofron mundësi më tepër, të ofron mundësi për të shkuar në shkollën e lartë, të ofron mundësi për të punësuar direkt pas vitit të dytë, nëse ti do me marrë një kualifikim më të lartë, të ofron mundësi që ti të kualifikohesh edhe duke qenë punë. Të rinjtë e shkollave profesionale kanë patur një mundësi të mirë për të u promovuar gjatë takimit rajonal, teksa kanë marrë pjesë edhe përfaqësues të biznesit.